Për shëndetje, tema e mësimi që do të rajtojmë sot në kemi në klasës 10 është përsaktimi i formullës empirike. Kemi trajtuar më parë formullat kimike që të regojnë lidhje në mol atomeve të shdoj elementi në formullë dhe sasin në gram të atomeve që lidhen me njëri tjetërin. Ndërsa, formullat empirike që janë edhe formullat të thjeshtuara të regojnë raporti numerik mes të cilit lidhen atomet. Për të shkruar formullën empirike të një përbërje, ndjekim disa hapa. Përcaktojmë masat në gram të elementëve që lidhen me njëri tjetërin si pas ushtrimit ose eksperimentit. I kthejmë masat në gram në mol atome. Ndërtojmë raportin si pas të cilit lidhen atomet. Shkruajmë formullon empirike. Shojmë një shembul konkret. Nëse në një përbërje, 14 gram azot lidhen me 3 gram hidrogen, cila do tjetë formula empirike e saj. Evidentojmë elementët azot dhe hidrogen. Masat në gram të marra nga ushtrimi, masat molare ose masat atomiket krasuara për se cilin element të marra nga sistemi periodik, gjem numrin e moleve duke zbatuar formullën mas në gram për mbi mas molare, që në fund është një mol azot dhe tre mol hidrogen. Dë thot, raportin dërmjet të tyre elementeve është një me tre dhe formule empirike është në hëtre ose një orë në amonjak. Në rastet tjera, të dhona që marim nga ushtrimet nuk të regojnë vetëm sasin në gram të elementove, por edhe përqindjen që këto zënë në një përbërje. Shojmë një tjetër shembul. Njëri pre oksideve të squfurit përbëhet nga 20% squfur dhe 60% oksigen. Përca këtoni formullën e mpiriket të oksidit. Në filim, duhet të evidentojmë që në 100 gram përbërje, 20% squfur përkthejet në 20 gram squfur dhe 60% oksigen përbërje përkthejet në 60 gram oksigen. Më pas, viojmë si në shembulin e parë. Evidentojmë elementët, evidentojmë masat në gram të marra nga ushtrime, që ne i përkthyem nga përqindja, marrim masat atomike të krasuara ose masat molare për se cilë element nga sistemi periodik, njësojmë numërin e moleve, që në rezulton 1.25 mol sëqufur dhe 3.75 mol oksigen. Ndërtojmë raporti një 1.25 me 3.75 ose ndryshe një me 3. Do tho që formula empirike e oksidit është so të reshi. Shembuj të tilë të njashëm, keni në tekst në faqet 96 dhe 97, që të regojnë si mund të veproni konkretisht për njësimin e formulave empirike të përbërjeve të ndryshme. Gjithashtu, do të punoni në fletore ushtrimin 3 faqe 97 si dëtyr shtëpje.